që shpresoj shumë që të gjeni fatin që sot, edhe pse është e martë dhe kemi akoma punë gjatë javës, por ku e dihet ato takime që po thoshte Krisanthi, ti keni nisur, ti shfrytëzoni për çfarë ti bëhet juve përmbar. Si gjithmonë, si çdo ditë, do të kemi dy receta shumë të mira nga zonja Vjollca dhe një temë e cila lidhet me punën dhe pensionin. Në fakt është një lëvizje e cila quhet FIRE, por ka një akronim tjetër, do ta shpjegojmë pas pak në Skandinavi që njerëzit pretendojnë të dalin në pension që në moshën 40 vjeçare. Për çfarë flet ajo lëvizje, si dhe si e perceptojmë ne në Shqipëri punësimin dhe punën, do të flasim vetëm pas pak. Ndjekim në fillim për çfarë do të gatuajë zonja Vjollca dhe më pas edhe çfarë do të kemi si temë. Atëherë, receta e parë, pite me kungulleshka dhe gjizë, pa peta. Receta e dytë, supë me pulë, patate, karrota dhe bizele. Do t'jen këto dy recetat. FIRE, lëvizja skandinave që kërkon dalin në pension që në moshën 40 vjeçare. Ndërkaq, do të ndjekim gjithashtu, a punojmë për t'jetuar, apo jetojmë për t'punuar? Një pyetje që kemi hedhur sot për diskutim, që do të mundohemi që t'ju kemi edhe juve sot të përshigjet e misionit, pra për të treguar pak marrëdhënien tuaj me punën, sa punojmë, si punojmë, a duhet të kemi në bazë të shprehjen kot puno, kot mosri që e thon disa? Le të shkojmë një herë tek zonja Vjollca të gatuajmë, pastaj të rikthehemi për bisedën. Më vetë edhe kjo punë, por është edhe qesh një kohësisht, për të veshur për në program. Sot, halë më vetë është. Qëfar kemi zonja Vjollca? Sot u mendova për zonjat, në fakt mua më hajtë bërek shumë, e din të gjithë këtë, kam zvogluar i qikë racionet, por sot për ato zonja, ose për gocat e reja për juve, që donit hani diçka me mjellin ola, të kombinuar me kungull, 400 gram kungull, unë kam qikë më shumë se 400 gra, dhe do të bëjmë një pite, pa peta, por që do tjetë shumë e shishme. Provojnë. Për bërësit për të realizuar këtë recet janë 3 kokra vejz, o vital, kam zgjedhja ime, dhe një të verë që do të aluim në sipërfaqe. I kam vendosur vetë këtu, se kjo kuti është me të bardha, unë i kam vendosur si të më prishet mëndja, me të kuqe, me të barda. Edhe të barda. Të dyja janë shumë të mira. Tre. Edhe një tjetër pasaj që ta marë për të lyer vetëm e të verdën në sipërfaqe. Një gotë kos, 50 ml qumësht, kemi këtu plur pjekës, krip dhe 300 gram miel. Miel për përdorim të përgjithshëm, është këj paketimi blu, që është universal për çfarë të dëshëroni ju. Duke filluar që nga ambëlsirat, që nga petullat, që nga byreqet. Mjafton të keni një të tillë në shtëpi në rregull, pastaj nëse ju doni specifika të ndryshme, i keni të gjitha mbi tavolinë. Kemi këtu thash kungull, do të mjafton edhe 400 gram për këto masa. Unë kam çik më shumë. Një qep që mund t'ja hidhni dhe kështu siç është, mjafton ta grini shumë holl, por unë me thënë të drejtën do ta ka urdis një çik që të lçoja të erën aromën e qepës të karamelizuar. Po. Pastaj në fund është zgjedhja juaj, nëse dëshironi pak një lukë gjelle susam, mbasi ta lyej me vejz, se susami është shumë mirë për organizmin, në ndihmon në tretjen e ushqimit, kopër dhe gjizë. Mund ta bëni me djathë, mund ta bëni vetëm me gjizë, vetëm ka një kushë, gjiza do t'jetë thatë, jo kështu e lëngshme, ose merrni një tre copa djathë, edhe kusurin me... Të thërmuar apo tjetër, dhe unë kam hedhur këtu një copë djathë, për kryesisht kam gjizë. Krip piper të zi dhe vaj. Unë të aboni me qëfar vaj të dëshëroni ju, unë të aboni me vaj gusto.
sepse ka dhënë prova vaj gusto që për shijet e mija që gatuaj është i mrekullueshëm. Opa, ja një vezë. Donte të rihej më përpara. Nuk po i prite vezës. 2. Që të shijojmë ne për pak në gatim. 3. Super të freskëta. Shiko si janë. Jesh prajmë qik duar. Ruajtur komplet formën e tyre. Vezët tona ovital. Si gjithmonë. Edhe pak vezët. Kjo javë krisante, ta zonja Vjolta, që është shumë e mirë. Edhe po, shumë në ta krisante. Djava, duhet dhe mua që ku më dalin ato të krisantit. Hë? Që ku më dalin ato fjalë të krisantit? Janë disa gjëra që i mbajmë vatë në vetë, vatë në vetë që them, si ka mundësi që e vërtetojnë realisht ato qëfar thotë të krisantit. Por ndaj edhe astrologia është shkencë më vetër, por edhe dje duke shqit shumë bukur në kuzhinë të dyja. Ah, pst. A të pëlqevi ty? Më pëlqeu dhe më kujtoj, po i thosha që kishte diçka ndryshe, pavarësisht se ne kemi bërë musaka. Ke kanela. Te kanela. Po, po. Që më kujtoja të shijen e Greqisë, të atyre muajve që unë kam punuar, të sezoneve verore po, po, për restorante. Se... E tham këtë që musaka e është tradicional, që nga emri, edhe mënyrë se si shqiptoj kristanti, është gatim tradicional grek, por tjetër gjë që basit bëhet filloj të gatuhet 25 vjetë, 30 vjetë, dhe në Shqipëri, në temi e kemi tonë në Shqiparët. Po, po jo, edhe ne i kemi bërë musaka. Unë bajmën që ku kam qënë e vogël, musaka, vetëm e patate me djath, pa mishra, pa gjëfare, i kam grënë shpintime, kështu që... Një, ata kanë këtë gjënë e vetë, po themi që ishtë një greke nga pasë, dhe ndonjëherë edhe i bëjnë të gjitha greke, musaka, edhe pastiçe greke nëse është me kim, edhe po. Sallat greke nëse ka një copë djathë, që ndonjëherë edhe në Shqipëri më duken pak të egzageruara si terma, por kanë atë veçantinë se sallata s'po një stoj si sallata jo. Greke është greke, ne shqiptarët i kemi bërë sallatën pa djathë. Jemi të sinqertë, pa djathë. Domate kastravec, po. Qep, bajliri, krip. Si që lëvizin njerëzit, lëvizin edhe gatimet, greke, italiane, spanjole, nga gjitha loje. Ndje, po shikoja një guzhinjer të famshëm, meksikan, dhe kishte marrë një oso buko, një muskul, me atë kockën e madhe që është me palës në mes, dhe jo gjallë, thash më rëzotni, hajde gatuj herë atje dhe të shofë është ti që të të nëzin jetën. Dhe mori, a i gjalpi nuk ishte shumë i shkrirë, komplet me gjalpë, e mbështolli me letër pjekje, si letra fino, e mbështolli me alumin, e futin furë. Me ndo qa të pjekur e që i bëhet, asa, pa vaj fare, vetë me gjalpë. Thash jo, farim deri shumë për respektin tim, po më thonë dhe unë së mund të bëkë. Unë kuriosë dhe ishe kutojnë. Kuriosë dhe ishe shumë të provojë, e një fanë se shumë e madhe e gjalpit. Por ka dhe i ato të vetat. Tre? Si çdo gjë, jo vetëm gjalpit, çdo produkt ka masën e vetë. Këto katër lugaj që hodha këtu, i logarisim, sepse në total gjithsej, do të hedhim këtë 8 lugët. 4 lugë e brumi dhe 4 lugë tek perimet. Gjithsej 8 lugë vaj, sepse këtu nuk do të hanë 8 veta, do hanë çik më shumë. Prandaj mos u shqetësoni se nuk ka shumë yndyrë. Jo më kot e thash të punën e mishit, që mishi ka pjesën përqindjen e yndyrës vet, po mendoj që çfarë do të pronte në letër ai do ta sakrifikonte atë gjalp, ne nuk i kemi ato. Nuk i kemi. Nuk duam për arsye të kolesterolit gjithmonë. Ashtu që duhen, se ndryshe pasaj nuk të delë si që duhet edhe nuk e ha fare. Shtu ishë, ta e zënja Vjolta, ti nuk të ndihet fare në ndyrë. Po, mua më kam persekutuar me i për në ndyrë. Ta që s'kisha zgjidhje tjetër, i thosha, bëjni me ujë. Ju me ujë, ju me vaj. Shtu që s'ka problemi, bëjmë i themi për shaka, po. Aty ku kam të drejt, zonja kam të drejt. Po, një gjellë, 4 lukë vaj, dhe... Kanë thonë dietologët një lukë vaj për çdo racion. Tani këtë qepën ta ka urdisim me qik, ndërko unë vazhdoj punën këtu, më ndimon që ka gita e pas tere. Këto e heqë. Vezët i rahim, hedhim këtu në qikrip,
dhe gotën e kosit. Kungujt në këtë stin janë të preferuarit e mi. Po kungujt janë të mrekullueshëm njerëz. Shumë të mirë. Është një favor që i bën organizmit. Nëse ha kungull, por dhe një lugë gjelle fara kungulli në ditë, të konsumohen me ato smoothie apo hiç fare dhe duke i ngrën, është kungulli të madh. Kemi fara kungulli. Edhe tek të këtij. Kungulli jo, se fara tek ti, po kungulli që është me fara, i gjen gati, të paketuara, po. Të qëruara, ndaçëroj vetë edhe në supermarket, po. Pa krip, ti konsumosh ashtu, është ilaç për organizmin. Të mbron nga parazitët, është, nuk di, është ilaç pra, 2, 3, 4. Kjo është pjesa e brumit. Pjesën tjetër e kemi këtu që kemi hedhur në figat. Ne kur vjen koha e kungullit po? Të verdhë, pra që ka fara dhe kur ka shumë fara, edhe i ruajmë. Ka metoda që i zjen me pak finjë nëse ka fushka, edhe i hiqet po? Ajo si... Jo, lëvozhë ka pasaj duhet tharë, po ka një si shtres pak si vajore. Së është vajore, ajo është, të më thënë, të rëshkit në dorë. Si të rëshkit, si gelatin, si gelatinoz, po. Edhe ka metoda që mund t'i... Do ma thua është, unë se kam ditur të metodë, mm-hmm. Se u kujtove të ma thua është tani. Ja, se, më shkoj mundja. Nga kjo që po thoshtë të tani, zonja Vjolca, dhe janë shumë të miralisht. Tani, do të hedhim 300 gram mjë, urdhra. Ja. Kamera këtu. Është 300 gram? Pikse ke zënë. 1 2 3, unë e llogarisë shumë nga poshtë, nga lart. 100, 200, 300. Tani filloi të hedh. Okej. Miellin. Pak kripova. Hedhim një pakë prur pjekës. Jo, mfal, një lukë çaj. Rrur pjekës, nuk do të bëjmë një brumë si brumë byreku, a? Do bëjmë një brumë si brumë keku. Por, që s'ka nevoj për të shëshëruar, se ka gjizën brënda. Pa tjetër. Edhe, besoj, kam një loj parashikimi se si do tjetë shia. Edhe, jam shumë e bindur që do tjetë shumë e mirë. Tani, brumi kekut këtu është fix tani, në këtë moment. Mund të bëjt pak i plot, por lagështira e gjizës dhe e kungullit do ta çoj aty ku duhet. Mund të bëhet në dy forma. Mund të bëjmë këtë brumje dhe hedhim një shtres siç bëjnë pispilin zonjat, edhe unë bashkë me zonjat. Ose do ta trazojmë. Mua më pëlqen më shumë që ta trazoj, që jo ti bëj kështu veç e veç. Ti bashkojmë pra. Po. Dhe qepa vash a vash. Qepa dhe një qik farë. Anësh po merë në gjyrë në vetë, po. Por do edhe pak. Mirë që mos ta bëjmë shumë të trash, kur ta edhim në tepsi, që të ketë kështë mesatarisht ke maksimumi kaqë 2 cm. Trash jo kështu si bukë. Po. Tani do të përdorim spatullën. Mirë shumë, shumë mirë është. Ja, dhe në qërë. Mirë është. Ka është këtyrë shumë. Më kishte shkruar një zonjë që e përshëndesim nëse në ndjek. Nuk jam në Shqipëri, tha. Jam largë, se duket ishte në Amerikë dhe dita me natën dhe nuk ari që t'ju shof natën. Disha të lutem, zonja Vjolta, ka lindur, tha Katerina. Dhe unë e përshëndes, se më hiku mesajë i këshu pa e përfunduar. E falenderoj nga zemra që interesohet për Katerino. I kam shkruajtur për pala e ka lexuar. Kurdo që ta shohi, është posaçërisht për atë kjo përshëndetje. Falenderoj përsëri dhe një herë. Katerina ka lindur një djalë bukurosh dhe gëzon shëndet të plot dhe Katerina dhe bebi e vogël. Do të falenderoj nga zemra. Sa të mirë që i kemi ndjekësit tanë, kurdo, nga Shqipëria për po, që i kemi të gjithë mishtan besnik, por edhe nga shumë vende të botës,
edhe nga përte oqeanit më ndje. Po pa, nga shkruajnë shumë kështu. A, më kështë shkruajtur dhe një, po te nga Shqipëria ishte kjo zonjë, zonjusha që mund tjetë. Zonja Fjolca tha ke ndryshuar shumë. Se nuk e di që kështë shkruajtur dhe tjetër, si me thonë, mos ndrysho ka shumë, më duke shumë thjeshta, ku di gjonë, do ishte mirë, ishte më e thjeshtë. Se ku kam ndryshuar o nuk e di. Mund kem ndryshuar vetëm nga kilogramët që kam hequr, një 8 kilogram. As një ndryshim, as nga truri, as nga receta, as një gjë tjetër. As kam shtuar, as kam hequr gjë. E vërtet është? Shumë e vërtet është, se di pse e ka pasur këtë perceptim, pa shtu që... Ndo njëherë, varet se si na shikojnë. Nuk e di se që mund t'jetë dukur, mirë do ishte të ma kishtë thonë dhe ndryshimin. Në basë të ka lexuar, do të dëgjoj këtë program dhe do të shkruaj sërish. Ti dhe tani qenë, shiko që i pa, humbi fare dhe sigurisht që ruan tani aromën e vetë. Ta heqim të që staj që ka grirë mirë. Edhe neve ka ndo një TikTok që ka ndo një koment, por janë pjesë normale edhe këto. Hedhim dhe kungullin me njëherë. Se që i pash pak e nëzit. E shikojmë tani që brumi do filloj të bë ta, mos e nuk e ruan më konsistencën, do tjetë pak më i hollë. Mund të hedhim një sy për bërësve zonja Vjollca? Pa tjetër. Le të lexojmë një herë për bërësit që na duhen për këtë recet. Për piten me kungulleshka dhe gjizë, pa peta, nga zonja Vjollca. Na duhen 3 vez dhe 1 e verdh për lyerje. Kemi nevoj për 1 got kos, 1 filxhan kafe qumësht, 300 gram miell, 1 luk çaj pluhur pjekës, 4 luk gjelle vaj, krip. Ndërsa për mbushjen, na duhen 2 kunguj të njom mesatar, 1 qep e vogël, 200 gram gjiz ose dja, 4 lugë gjelle vaj, krip, kopër ose borzilok, si edhe pak fara susame. Shumë. To pra janë për bërësit. Tani e shikon që brumi filloj të bëhet pak më i hollë. Dhe nëse juve keni shtrydhur kungullin shumë dhe nuk arini këtë rezultat, si që shikoni, unë nuk e hodha komplet qumshin, ruajta pak dhe kaq dhe një lugë gjelle regulon shumë konsistencën nëse ne duam pak më të lëngshëm, apo nëse doni pak më të fort, që nuk duhet më i fort, mund të hedhim një lugë miell. Do më thënë, gramatura ke mielli, për arsye të vezës apo një tjetër, mund të luaj me një lugë, plus ose minus. Mjafton më zbëjnë shto ujë, shto miell. Do të hedhë koprën. Ti e do me koprën, po ja. Pashtoj zonja Vjollca, si që është receta. Jo, unë e vazhdoj si që është, po në qovë se ti se do unë hedhë shumë pak. Hide, hide, se kur kamuflohet në këtë loj forme, më pëlqen. Ashtua, mirë. Kurse kur është që ndihet shumë edhe në bizotëron, po kështu e pjekur? Ja. Do hedhim, jo, bishtat ka një aromë shumë të mirë, po do hedhim. E pjekur më pëlqen. Ja, po i hedhë dy lukë gjelle. Oke, mirë është. Për gjithë tavën. Pasta ju në shpi mund t'i hidhni sa të dëshëron. Sigurisht. Nuk e di pse nuk po mësohem do të me erëzat. Po të bëjnë shumë mirë për qarkullim në gjatë. Po, luajnë rol të rëndësishëm. Shumë mirë të bëjnë. Janë njësoj si bimët medicinale. Do të hedhim pak fare piper të zi, shumë pak. Do të hedhim tani, sa t'i trazoju në këto. Do të hedhim edhe gjizën, djathin. Unë kërësisht sot kam gjizë. Kam hedhur vetëm 2 copa djath nga kaqë. Po, gjizë është shumë e shëndetshme. Mbaj mend njëherë, kur desha unë të mbaja dietë. Edhe dietologja më tha, mëngjesin Vjollca jo djath. Një lukë gjizë pa kripë dhe darkën tha, ajo darka në orën 7, kuptohet, në orën 6. Për sëri një lukë gjizë me në i kastravesta, me në një domate, jo bukë,
Dhe atëherë, me thonë drejtën, funksionoi. Me çik sakrifica, po funksionoi shumë. Po pra, është shumë, është shumë e mirë, po pak. Është shumë pak tani. Por edhe gjiza është momenti tani që shumë e preferuar. Ja, kjo ishte e gjithë. Ky është i gjithë rezultati që do të vendosim ne në tavë. Dohet 2 pika vetëm vaj këtu. Ja, kaq. Dhe ma mbaj që këta si në gjithë, që ta fshi mirë. Pa tjetë, zërën vjollëca. Fiks doli dhe trashësia. Tani, jep edhe njëherë, po po, aq, nuk e duam të trashë. Në zëmë edhe njëherë për bërësit. Po, edhe njëherë për bërësit. Qëfar në duhen për të gatuar pitin me kungulleshka papet? Atëherë, kemi nevojë. Unë po thuj i vezën ndërko, edhe po luaj si përfaqen me dverë veze. Pite me kungulleshka dhe gjizë, papeta nga zonja Vjollca. Na duhen 3 vezë dhe 1 e verdhë për lyerje. Na duhet 1 gotë kos, 1 filxhan kafe qumësht, 300 gram miell, 1 luk çaj pluhur pjekës, 4 luk gjele vaj dhe kryp. Ndërsa për mbushjen, 2 kunguj të një mesatar. Kemi nevoj për 1 qep të vogël, 200 gram gjiz ose djath, 4 luk gjele vaj, kryp, kopër ose borzilok dhe pak susam. Janë këta pra përbërësit që kemi nevoj për pite me kungulleshk papeta nga zonja Vjollca. Me qënë se në pite kemi përdorë edhe miell ola, doja të theksoja edhe një herë sot, pavarësisht se do të themi çdo të enjte, që të gjithë fitues, si sepse në kanë marrë shpesh në telefon, që kanë fituar 25 kg të miellit ola, e gjenë tek fabrika. Duhet të shkojnë të marrin atje, të japin emrin, të thonë që kanë fituar në shije shtëpie, dhe çdo gjë do të jetë okay. Pra të shkojnë tek fabrika që është afër qytetit. Ndërkaq, ju mos harroni që të na ndiqni gjithmonë jo vetëm këtu live në shije shtëpie, por ata që nuk mundën si zonja nga Amerika për shembull, që po thoshte zonja Vjollca, ne kemi mediat tona sociale, Facebook, YouTube, Instagram, kudo jemi ne. Kështu që nuk keni asnjë shans që të na humbisni. Recetat janë aty edhe të përshkruara, pjesët e bisedës janë aty gjithashtu, kështu që është një mundësi tjetër komunikimi me ne. Dhe unë jam gati tani. Në fund, kjo është pjesë e preferencave të secilit. Mund të hidhë dhe fara kungulli, po kam frikë se do në zihërshin shumë. Dhe, ose susam. Susami, përveç se bën krokante, të kërcasi në gojë, duan një rol të rëndësishëm në aparatin tretës. Ja, dhe pak susam. Dhe drejtë në furë, në temperaturën 190-200 gradë, për 30, besoj se për 30 minuta bëhet, po maksimumi 35, deri sa në si përfaqë të marrin një ngjyrë të artë. Më të trashë se kaqë nuk keni, se nuk do të ketë atë lezetin shien. Do më duhet tjetë trashësia sa i një byreku. Shumë falim deri ta gjitha. Të lutëm. Që ishte receta e parë. E realizua me shumë sukses edhe recetën e parë, një opsion shumë i mirë për drekën tuaj. Ne tani kalojmë në publicitet dhe rikthehemi pas pak për supën, sepse kemi supë në recetën e dytë. Pas pak. Jemi sërish së bashku live në televizionin Klan për të ndarë tashmë së bashku me zonjën Vjollca recetën e dytë që ka menduar për sot. Kemi një supë shumë të mirë. Një kombinim pra për pite me kungull që gatuam në pjesën tonë të parë. Jo përveç se pites me kungull, po kjo është një vakt më vete, se nuk do t'jetë një supe lëngshme, po do t'jetë një supe trash, që baras me një pjatë gjellë. Dhe buk gjellë bashkë, se keni pataten, karotën, keni këto makaronat tub të vogla, që janë mrekullueshme për supe, pra do t'jetë në salcën e vetë, në lëngun e vetë, ashtu si që duhet.
Një recetë shumë e mirë, një sugjerim tjetër nga zonja Vjollca, fantastik, super të zonja Vjollca, nuk e di a i bën njëri aq të mira. Edhe unë që ndonjëherë nuk i ha disa produkte, i kam thënë madje, si me thjerëzat për shembull, që i provoj këtu e shoh që më pëlqen, thon, po un pas kam shkuar kot. Po pra. Për disa kombinime. Un kisha shku kot një javë, një jetë të tërë vet. Sa do un kam qenë vetëm kur kam filluar ti gatuaj vet, dhe kur kam dëgjuar për vlerat e legumeve. Të gjithë dietologët që kanë ardhur kanë folur këtu, atëherë kanë filluar ta thjerëzojnë. Jo, vlerat ja dëgjoj shumë un, po duhet të më mësohet pak shia, ndaj tash. Mësu, mësu, Agita. Edhe me erëzat. Kur të vish në moshën time, do thuash sa keq që s'jam mësuar më parë. Që ato gati për qeshur janë. Ndaj po thosha zonja Vjollca që e ve për erëzat që vazhdo. Hidhi në gatim që vetvetiu të më mësohet shia, se shia kultivohet, është e vërtetë. Tani disa që nuk i do njeriu, nuk i do dhe pike, dhe s'është të thënë ti haj çdo të gjitha. Por një pjesë e mirë e shijeve mësohen. Unë të pak nuk shu e kam pasur me bamjen. Arbi, kena i vërejtje ti për këtë grirësën, kem vut? Se unë jo. Shiko s'ke bën? Ruzi bën të gjitha. Tani, në këtë tenxhere, do të hedhim. Mund të bëni zgjedhje me mishpule, çfarë mishpule keni në shtëpi. Nuk është kusht. Mund të jeni dhe dy kofsha dhe një kofsh, një shpatull. Unë zgjodha ta bëj, për arsye se kemi dhe pitën, tash mos marri më shumë kalori, zgjodha ta bëj me gjok spule. Do të hedh këtu vaj. Gjoksin e pulës, të prerë në kubik, qepën, të gjitha për njerësh. Të arrisë temperaturën në maksimum dhe do filloj t'i ka urdisë së bashku. Sup me pulë, patate, karrota dhe bizele, të gjitha në një. Se çfarë mund të dojmë më shumë një sup? Nuk e di çfarë mund të pështojmë. Po, duhet për këtë sup, ose ujë të nxehtë, ose duhet lëng pule. Unë lëng pule një litër e gjysë frigorifer, pse të gënjej nuk kam. Kështu që mendova që do ta bëjmë nëpërmjet supave magi. Do të hedh për një litër e gjysë mund të hidhni 3 paprikë, po unë do të hedh 2. Edhe ujë e bëjmë gati për një minutë. Kemi ujë selita, 1 litër e gjysë më thë zonja Vjollca. Apo jo? Një litër e gjysë, apo jo? Po, një litër e gjysë. Ta bëjmë gati. Dua të nxehtë fare. Po. Tek çajniku nga interesant që t'i kalë, na e kryen punën për një kohë rekord. Është në ofertë për vetëm 2000 lekë të reja dhe mund t'a gjeni t'a porositi edhe në numërin telefonit 069-944-24-25 dhe ja ku janë 1.5 litër ujë selita për të ngrohur tashmë. Shumë e thjeshtë, se ka vetëm një çelës këtu, bëhet ngjyra blu edhe do ta shikoni se sa shpejt do filloj të zihej uji. Tani ç'ndodh, lëngu i mishit e zbut qepën. Dhe po thuaj se edhe 2-3 trutullume këtu nuk e shef më qepën. Prit. Është zbutur komplet. Mishi ka ndryshuar ngjyrë dhe tani filloj të hedh një lugë çaj me salt domate. Ja. Do të hedh 3 patate mesatare. Vazhdoj që këto të marrin nxehtësin së bashku me mishin. 3 karrota jo të mëdhaja, mesatare, nëse ato janë të mëdhaja ju pjesoni i shëmëzoni me sy. Mu ekstra e madhe vetëm një do të mjaftonte. Dhe bizele. Bizelet dhe makaronat
do t'i hedhim të dyja së bashku. Sepse makaronat, këto lloj makaronash, donin 12 minuta që të zjenin. Mirë po, nuk du, për 12 minuta nuk na zjen as mishi, as patatja, as karota në këtë rast. Kështu që ne do fillojmë të zjenim këto dhe në total, sikur 8 minuta t'i lëmë, do t'i jetë mja... Unë do t'i le 7, jo 8, se s'ka ma që ko, por... U bëuj, por... Nëse e do shumë të nxet, edhe fare pak. Por, do t'het pak kryp, marë... se pjesën tjetër të krypës e kanë kubat magi, do t'het 2 kuba magi, si që tash, do t'het pak piper të zi, këto kuba përveç se shije së pulës, këto kanë dhe shumë aroma brënda. Erza. Çfarë s'kanë këto? Ja. Shije dhe aroma shumë të mira. Është kusht tani që ujë që do të hedhim, do të jetin zet. Nuk ka problem, dhe në të pësë s'ka valuar. Jo, është në zet. Mi afton të jetin zet, në zet. Apo po ta prej, po e presim. Ja. Më thua, zonja Bjolta, kur të heq, ka filluar duken të gjitha bultat që ka në fund, është bushur edhe me avull çajniku, ka interesante pikal. Për sërisë edhe një herë numërin telefonit 069-944-2425 dhe çajniku bëhet juaj vetëm për 2000 lekë të reja ose 20.000 lekë të vjetra. Është në ofertë, kështu që mjafton të telefononi dhe për çdo lloj përdorimi në shtëpi e keni shumë të domosdoshëm. Patatet janë prerë shumë të vogla, janë prerë në kubik, nëse do të ishin në kubik, si që bëjmë në byrek, fjala vjen me patate, që i bëjmë 0.5 cm, do më 5 mm, atëre ne i bëmë pagaptuar në furë dhe patate është shkëllqyshëm. Do donë, këto të paktën 10 minuta, edhe 12 do t'i lëmë në me të tjera, 8 edhe 20 minuta. Bëhet dhe mishi dhe patatja dhe karrota. Pastaj, mbasi ka zjerë, në këtë 20 minutë, nuk e servirin për një herë. E lëm një 10 minutë tjetër që të mpikset dhe që do të shijoni. Tashi nuk do të jetë, sigurisht do konsumohet me lukë, nuk do të ketë shumë lëngë, por do të ketë një si salsë të vetën. Nuk do të jenë kështu si makarona, është një gatim shumë i shijshëm. Unë e bëj shpesh në shtëpi, kështu që provojini dhe ju se do të mbeteni të kënaqur. Sinja Vjollca, uji është gati. Okay. Është shumë i nxehtë. Por dora. Shihe edhe vetë. Unë e ula temperaturën tani. Kështu që kemi gati dhe ujin. Një 5 litra që na u deshën. Ti lexojmë një herë për bërësi të një vjolca? Po, ja të edhe pak. Apo kemi ndo një proces? Jo, s'kam vazhdo, të vazhdo. Te ti lexojmë. 8 minuta, 7 minuta janë tuat. Të lexojmë një herë për bërësit. Qfarë në duhet përgatuar supën? Supë me pull, patate, karota dhe bizele. 400 gram gjoks pulle. Një qep e vogël. 3 patate mesatare, 3 karota, 150 gram bizele, vaj, kryp dhe piper i zi, 1.5 liter lëng pule ose ujë të nxehtë, një luk çaj salcë domate, një gotë makarona të vogla tu dhe parmigjan sipas dëshirës. Po, parmigjani hidhet në fund fare. Mund ta hedhësh nëse ke 3-4 lukë këtu, po unë nuk të ta rekomandoja këtu. Mjafton që t'i hidhni në pjatë edhe kur ta konsumoni, ta trazoni. E një lukë supe. Unë e kam, ju. Kjo është alternativë, kjo pjesa e parmigjanit është alternativë. Herë kemi, herë se kemi në shtëpi. Por nëse keni, sigurisht që pasuron shije në bën akoma dhe më të mirë. Tani nga një litër e gjysë, unë kam qik ujë këtu, që është një zetë pa tjetër, dhe shoh konsistencën se sa i dëshiroj unë. Dikush nuk e do aq të plot, e do më të lëngshme, mund ta shtoj. Unë që dua ashtu të plot, nuk do ta shtoj. Gjatë kohës që ne ishim duke
vazhduar pra emisionin. Më pëlqen shumë sepse zonjat më duket ndonjëherë sikur kur ne tregojmë gjithçka si në rastin e zonjës që kishte shkruar nga Amerika, më duket sikur shtensionohen, po themi dhe fillojnë të na shkruajnë sërish. Për shembull, një prej zonjave na pyet, kishte një pyetje për ty zonja Vjollca. Për mua? Po, po, për ty. Ju përshëndes nga Gjermania. Po. Mund ta pyesi pak zonjën Vjollca, çfarë numri merr për flokët? Anonim. Kuptohet, thot. Okej, emri nuk po ta themi, po vetëm mesazhin lexuam. E sheh zonja. Mos e ka fjalën për flokët e tua, se flokët tua janë veçanta, se fëmijët janë mos e zakonshme. Zonjën Vjollca, zonjën Vjollca. D. Atëre markën shkruaja, numri po ja them un 6.4. Oh, faleminderit shumë që bëni pjesë e bisedës. Zonja, jo vetëm gatimin, por edhe ngjyrën e flokëve të pëlqejnë më zonja Vjollca. Po lemi ti çfarë do të pëlqejnë mua. Po si? Tani unë e marri që kështu si terët dhe del kështu se kam thinja për arsye të thinjave. Po, nëse zonja nuk ka thinja, mund të marri dhe një numër tjetër. Kështu që... Faleminderit shumë zonja me që na ndjekin dhe për çfarë lloj pyetje që të keni për ne, për zonjën Vjollca, jeni të mirëpritura. I lexojmë dhe i hapim të gjitha. E trazojmë her pas here, se unë kam rritur çik temperaturën, por mirë është që gjithçka kur gatuajmë që të dalë jeshishme, do në temperaturë mesatare. Ja e ula, se nuk e duroj dot kur zjen shumë. Tani, kalum 4 minuta? Kalua një 2-3 minuta, ndoshta ta lëm vetëm pak, sepse doja të fasha edhe diçka tjetër, me qënë se kam dhe diçka. Po. Nëse të kanë sharë gjithë jetën se ke shkrim të keq dhe nuk të lexohet, madje është dhe ky termi shkrim doktori, po. Mos e bëjtë mundin fare, sepse si pas shkencës je më inteligent. Kështu që, se cili person që mendon se ka shkrim të keq, në kjo nuk do të thotë që... Mërzitesh. Ë? Mërzitesh. Të mërzite. As pak, se ke shkrimin e keq. E rëndësishme është të shkruash pa gabime. Po të gjithë, kur janë me nge, e bëjnë shkrimin e mirë. Kur janë pasaj këshu... Shpejt, kur marrin shënime? Po, ndikur është jetë, e merë me menta i që i ledzon fjallën në mbrapa dhe e regulon dhe e kupton. Të gjithë bëjmë nga pak farmacist pasaj. Po, doktore farmacist. Mendoj që i bëmë zonja Vjollca. Hajde, tani. Po vazhdojmë, po hedhim tani bizelet. Dhe makaronat. Tani, qiko, thash unë, këtu kam pak lëng. Mendoj që duhet shtuar dhe ky lëngu, sepse patatja s'ka përfunduar së zjeri, do përthithi i lagështirë. Pashtu dhe makaronat, kështu që mendoj që duhet a hedhim dhe këtë pikën, sa është e nxehtë. Ja. I vendosim kapakun dhe tani pa frik një 12 deri në 14 minuta. Makaronat nuk do t'i ham al dente sa këtu. Do t'jen jo të te zbutura, por s'pa i lem 12, po i lem 13. Mirë, këto ishte në dy receta për sot. Kjo ishte e gjitha. Është një recet, buk, gjellë, su, bashk. Është e mrekullueshme. Hedhim një sy këtej? Me një herë, po, hedhim një sy, arbër edhe pites me kungull. Ajo ka filluar të shkëputet nga letra. Dhe nëse një byrek, një pite, një kek fillon të shkëputet nga anët e tepsis, atëherë mendoj që është pjekur. Me gjitha të ne i bëjmë atë provën me stikadent. A, bukur, a? Shumë mirë ka. Duket e shkëlqyer që në sy, është fryrë vetëm pak fare sa për t'i dhe në lezet, por nga ngjyra, nga pamja, duket fantastike. Nuk në gjithë. Për lezet në mund t'a lëmë që në temperatur të fikur, t'a lëmë një 5 minut që 10 minut që t'ajo shkon atje ku duhet. Mendoj që është fix si që dëshërojmë ne. Është në dorën tonë pra. Po lexonim një zonja Vjollca një lëvizje në Skandinavi, që quhet Skandinavi. Po. Po. Edhe
kanë bërë një propozim që duan ta fillojnë pensionin që 40 vjeç. Ah, sa mirë për juve. Mirë të ishte dhe një zotëri i cili kishte mbaruar një inxhinieri elektronike në këtë fushë ishte, kishte lënë punën e tij shumë të një punë të mirë, kishte filluar një biznes të vet, kishte bërë shumë para deri në moshën 40 vjeç dhe pastaj kishte filluar të shikonte qefin, të peshkonte, të lviste në përbot edhe kështu që këtë propozim ndollën skandinavët që të dalim në pension që në 40 vjeç. Tani se kush do punojë pastaj nuk e di se 40 më duket pak moshë e ulët. Këtë disa njerëz. Tani ne kemi shtruar një pyetje për ta sjell pak në kontekstin ton shoqëror. A punojmë për të jetuar ose janë vjollca apo jetojmë për të punuar? Si mendon? Tani un flas me përvojën e brezit tim. Ne kemi punuar për të jetuar. Ne. Tani pjesën tjetër bëre ti, se si keni si punoni ju. Për ne është bërë pak e vështirë kjo balanca e jetës personale me jetën sepse profesionale. Sepse nuk e di se si mund të jetosh pa punuar. Pak vështirë është, po ca njerëz edhe kur e ke mundësit, më duket më po s'ka ç'a bën. Jo, do mërzitesh edhe nëse ke mundësit. Do diku do të degenerosh nga turi. Babi im ka një shprehje se javëllta që më thot gjithmonë, thot kot puno, kot mos rri. Kot puno? Kot puno, kot mos rri. Po. Ka shprehje pasaj për punën. Nuk e di sa vendos se më po pse të punoj kot nëse nuk ka një bereqet në fund po themi ose një fitim në fund, po do dali diku, thot. Nëse punon, diku do dali. Mirë, kemi përfunduar kështu për sot? Unë po, ja, po pres edhe një 8 minuta, sa i bje, 4 minuta ikën. Që të nga bëjë, supa? Edhe, të ta shihni të serviru të recet që për mua është e shishme, është një recet e zakonshme, përdiqme, që bëjmë ne zonjat në shtëpi, dhe rezulton që është shumë e shishme se ka perime bizele, ka patate, ka qepën brënda. Duke që nga njërat... Mund të bëhet, se harrova të them, shumë mund të bëhet edhe me mish, jo mish, me mish pule, mund të bëhet dhe pa mish fare. Unë i kam provuar të dyja variante. Për ju e solla sot me mish, po dhe pa mish del e përsosu. Jam gati tani për të shkuar tek biseda. Tashtë jam gati për të ngërën. Ja, në fakt, edhe për të ngërën gati jam për më të tuat. Të jem aty edhe për orën tjetër të programit, por supën të dhe gjejmë pa tjetër të përfunduar thasht në media tona sociale si gjithmonë. Bashkë me rupapshin. Gjithmonë duke refuzuar, duket sikur... Por po vjen për një temë që besoj e do shumë fort, punën. Se puna mban një ungjallë. Edhe një person që ke punuar shumë. Jemi në transmetim? Në transmetim. Po, po, në shok, kur ishim student, atëre bëj një rol i punës në transformim në njeriut, ishte një libër i madh i Engelsit. Natyrisht, ta saj kohë, sepse ajo ideologji ishte në atë kohë, dhe a i thoshte që puna ishte që transformoj majmunë në njeri. Dhe kuj shoku im nga Korça thoshte, pa punë bësh majmun. Do me thënë e kjo se e lë punën, do me një proces të mrapsh. Të kështu që puna është vërtet shumë, është aktivitet shumë i rëndësishëm njeriut. Unë kam përshtypjen që puna, profesioni, janë lëkura e dytë e njeriut, janë lëkura e dytë e identitetit. Për shumë, mua, ta zëmë, më vjen mirë kërë gëzim të ushi sociolog. Do më thënë janë të lidhura këto dy gjëra. Në përsa po kujton këtë, do thë, është ai sociologu. Pra do të thotë që ti e i lidhur fort me një profesion të saktuar. Dhe ke lëngjurë, pa. Unë e them gjithmonë se atë berberin ti me kam bërë proverbial, këtë berberin që më qetë mua, që ka 25 vjetë. Pa ishtë mjeshtër. është i shkëllqyër, është i edukuar, ditë komportohet, të qetë bukur. A që kam unë për qetër, se që kam unë për qetër, po që si të qoftë. Ja pra sa rëndësi ka ky identifikimi i personalitetit njërit me punën dhe me profesionin, nuk ka rëndësi çfarë punë bën. Rëndësi ka që ti ta dashurosh punën dhe në përgjithësi të shquar janë bërë gjithë ata njerëz që kanë dashuruar punën, kanë sakrifikuar. Por një lëvizje në Skandinavi fliste për një pension të hershëm, të dalë që 40 vjeç. Kjo për arsye sepse një i ri i cili kishte mbaruar po thosha edhe më herët në kuzhinë në një shkollë të fushës së inxhinierisë, kishte lënë një punë shumë të mirë në një prej kompanive
shumë të njohura në fushën e telekomunikacionit, kishte hapur diçka të vetën, kishte bërë shumë para deri në moshën 40 vjeçare, pra ishte me këtë teorinë investo dhe puno fort deri 40 vjeç, pastaj shijo dhe të botën. Por ne diskutojmë përveç profesorët edhe me të ftuarat. Po, jemi Aida Barën përkthyeset dhe Malkita Doçin do flasim pra për punën. A punojmë për të jetuar, a jetojmë për të punuar? Pra është një dilemë dhe themi që në fakt bëjmë gjithë dakord se pa punë nuk ja dilet. Është e pamundur. Është e pamundur. Është e pamundur. Do kthehemi pastaj në majmundsi pa profesor. Jo, pastaj është edhe ajo batuta tjetër, po ti ishte puna e mirë, punonte edhe mbreti. Mira, ajo është për dembelët pastaj. Pas kemi shumë shprehje, unë thash edhe një me zonjën Vjollca po diskutoja, babi im thot kot puno, kot monstri, por i diskutojmë të gjitha pas pak së bashku me të ftuarit tan, edhe këtë shprehje tona se e kanë një kuptim aty, nuk janë thënë kot, publicitet. Do të flasim për punën, pra, e nisëm këtë diskutim nga një shkrim të cilin po e lexoja, që flet për këtë lëvizjen FIRE. Nuk është përkthimi i zjarrit, por një akronim për Financial Independence Retire Early, pra për një dalje të hershme, për një pavarësi financiare dhe një dalje të parakohshme në pension. Por unë doja të nisja bisedën pak duke u kthyer pas në kohë, duke i pyetur të ftuarit për punën e tyre të parë dhe perceptimin që kanë pasur për punën si fillim, kur kanë filluar punë dhe çfarë mendojnë ata sot. Alkita, e nisim bashk. Ti e ke filluar punën në një lloj forme që fëmijë, sepse edhe të qenurit pjesë e voleybollit, edhe të qenurit pjesë e të gjitha stërvitjeve që bënit, pavarësisht se ishte quhet stërvitje, ishte një punë. Unë e kam filluar sportin ose profesionist, do të thënë, quheshe një punë, një dëshirë, një pasion, që më vonë u transformua në një punë për të cilën unë paguhesha. Pra për mua ndoshta jam e privilegjuar sepse kam bërë një diçka që e pëlqeja të bëja, që e kisha pasion, edhe për këtë merja të ardhura. Më vonë pastaj me vitet, meqense po flisnim për ekonomitë edhe për këto se si e kemi menaxhuar, domethënë të ardhmen, sepse gjithmonë unë të paktën kam menduar që një të ardhme voleybolli ose sportin përgjithësi e ka jetë gjatësin jo fort të gjata, në 30-35 vjeç e elë sportin, edhe jam munduar që të bëj të hap një llogari më vete për pensionin, por sigurisht të ardhurat e voleybollit nuk janë aqë të mjaftushme, sa që unë 20 vjeç. Pra, e kemë nduar këtë gjë që vite më përpara, po, më herë. Po, kam qenë shumë e re, kam, tani nuk them 20 vjeç, po 27 vjeç kam hapur një llogari për pensionin, po. Pra, ke bërë një plan, e themi, ndryshe nga sot që është pak më, le themi, jusë nuk e kanë në kulturën e punës. Pakën të rinjt nuk e shohin kështu në një herë. Jo, këtë kulturë asë atë herë, besoj ka qënë në Alketa vetë, që ka qënë me një mendim pak më dritë gjatë. Kisha dhe një bankjere që më këshilon të në faktë. Se tek ne nuk kam dëgjuar ndo një herë, ose shumë të pak në ata që mendojnë për pensionin. A që më pak në kohën kur... Tani unë duke u rritur dhe me kulturën një çik franceze, ato francezët punojnë gjithë jetën për të dhënë pension dhe për të marrë një pension që normalisht nuk është shumë i lartë, edhe ato në përgjithësi mendojnë këtë gjë, dhe më ka hyrë edhe mua kjo frika, le të themi, sepse duke siç e shpjegova, karriera sportive është jo fort e gjatë dhe pastaj unë duhet të bëja një karrierë tjetër, që të merja sigurisht një rrogë më të ulët, edhe duhet të llogarisë gjithë këto gjëra, më pëlqen të jetoj mirë dhe jam munduar gjithmonë që të vë diçka veçmas për të jetuar. Atë llogarinë pensionit nuk e ke prekur asnjëherë? Jo, nuk e kam prekur. Vazhdon të jetë. Tani unë nuk është se kam dhënë shumë atë mdhaja, kam dhënë pak, po kjo në shumë vite shtohet. Edhe kam bërë të rreqje mujore, çdo muaj shkon një shifër e vogël atje. Dhe kur kam ndonjë të ardhur ekstra, ndonjë prim që kam pasur për ndeshjet, apo ndonjë dhurat, apo kështu e fus direkt në atë llogari, dhe e di që aty nuk e lëviz dhe kam... Llogaria kursimit, në themi në promoshën e tret. Është si di, për ta shijuar. Amerikanët për e quajnë kurudha e tret e jetës, e kanë qarë. E kurudha e tret e jetës është pikërisht krijim i kësaj situate të garantimit në pension. Dihet që është moshë pa favorshme, moshë e pensionit. Unë kam shkruar një libër mosha e tretë dhe jam marrë gjire gjatë me problemet e moshës, moshimit, qoftë problemet që kanë të bëjnë me geriatrinë, me shëndetin, me akomodimin në familje, sepse sikur se dinit moshorit s'kanë vetëm probleme financiare dhe shëndetësore që janë të natyrshme për moshën. Po tani kam filluar të kanë dhe probleme sociale, thot një filozof francez me që kemi dhe francezën këtu, Edgar Morin, a i thot që të rinjtë e sotë që më thot,
nuk po kanë vend as në shtëpi, thot, mirë që s'kan vend në shtëpitë e tyre, po më duket nuk kanë vend për të moshurit as në zemrat e tyre. Kështu që kjo është një këmban alarmi, e cila njerëzit duhet ta mendojmë. Shikoni, botën nuk e kthejmë ne siç duam. Prirjet liberale, individualiste, krijimi familjes nukleare, bërthamore, moderne, burri, gruaja dhe fëmijët, duam s'duam ne do t'i krijojë këto probleme. Pra në këto rrethana jam dakord që duhet fillosh të mendosh vetë. Unë e kam thënë disa herë, e kam shkruar dhe në libër, por shumë interesante. Kam pasur rastin që në një nga udhimet e mia, në 3-4 udhimet që kam bërë në Budapest, në ILO, që është organizata botërore e punës, kam takuar gruan e Gjula Hornit, ishte gruaja e kryeministrit të Hungarisë. Ajo merrej me këto problemet e sigurimeve sociale. Bëm një debat gjatë që çfarë duhet bërë, si duhet bërë, dhe unë i bëra disa pyetje. Në pushim, ajo tha, mund të pim kafe bashkë pushimit. Dhe tha, më bëre shumë pyetje, tha, duket që të punon mendja me një fjalë për këtë çështje. Unë isha profesionist, i punoja te Ministria e Punës dhe Çështjeve Sociale, profesionist për këtë punë. Po i thash unë, shiko, ka vetëm një rrugë, tha. Asnjë sistem pensionesh nuk të garanton me përjashtim të një formule. 10 vjet para se të dalësh në pension, duhet të ndërpresësh kontributet për të tjerë dhe duhet mendosh për veten. Sepse mosha e pleqërisë është moshë pafavorshme. Shtohen sëmundjet, lindin nevoja për më shumë ilaçe, shtohen problemet e tjera sociale. Kështu që në këtë kontekst them që në kohën e sotshme pensioni jo këtu, po është i pamjaftueshëm, thash edhe një herë, në vendet, un kam takuar pensionistë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që Zot na ruaj sa e kanë pensionin ata. Edhe ata thonë qeveria e poshtër, mizerie, i pensionet tona janë kështu s'na dalin, sepse ata kanë koncept tjetër për jetën dhe për lumturinë. Kanë konceptin tonë që mjafton të blejmë ilaçe, bëjmë gjellë, të jetë deri këtu, sepse deri aty e kemi ne kufirin, kursa i do, i keni parë Shqipërinë tani më, se kur kemi dalë në Europë, jemi habitur që kemi parë vetë moshuar pleq, vetë moshuar që bëjnë shëtitje dhe bëjnë turizm, të gjitha llojet e turizmit. Tani kam filluar këtu, dilni shikojni në rrugën e Tiranës, në Vlorën time, gjithë lungomareja në që shkoj unë atje, e mbushur me italianë të moshuar të cilët marrin pensionin, po kam pension të mirë, sepse kujdu një japonezi që kam takuar unë jashtë shtetit, e pyeta se ulëm në karike bashkë, i thash, me veshur xhekata me ato xhaketinat e bukura, gri, kinga, nga 80 vjeç, a i merte 3.000 euro, në kohën që unë e kësha rogën 120.000, që punoja në ministrin, 120.000, a i merte 3.000 euro, dhe tha i, ne tha, këtë me marim pensionin, i ibim aeroplanit, vim Budapest, shkojmë aty, këte i qmimet janë të dira, shu që qështjet janë relative. Dhe ne ndoshta do shkojmë në Afrikë. Mba se do vemi. Dhe ka dhe një gjithë tjetër që, po të vini re të moshuarit e soqëm, se kjo më abit kjo e studimit që për të këthujer edhe tek studimi, sigurisht. Është një levizje, një kërkes më shumë që është bërë, është bërë pak nga mediat sociale. Është një tendencë, është një tendencë. Shikoni, ka njerës të cilët mardhenit me punë, shiko, ka ca gjera që tu puna mund tjetë pasion, po ka raste kur puna të bëhet bezdi. Për shumë, në Shqipëri. Kur bëhet puna bezdi, kur nuk është përcënë që ti do? Kur ke prorin që është një lider toksik, i pari që të mërzit jetën. Edhe ju e dini që në Shqipëri... Vete mardhenja me lider? Jo, jo, njëra vura të parën që është që e din mirë që është shumë shqetësuse. Sepse një pjesë e atyre që i vëmë në përpura, në drejtim, vinë nga partit politike. Pra, është i PS-s, është i PD-s, do viste ka qenë mitinga nda i këte, edhe është tap-topi, dhe vjetë në krye për të drejtuar, dhe zdi një tjetër vese di orari, ke futur letrën, s'ke futur letrën, edhe 7-5, unë të bëja të, unë të bëj këtë. Dhe, ka prej atyre që të ngarkojnë punë, dhe këta janë më mizerabël drejtus, janë edhe që e din shumë mirë që ti nuk e arrin në kohë një detyrë të caktuar dhe i thotë do e bësh këtë dhe të ma bjesh nesër. Kur ajo mund të kërkoj një javë dhe këtë e bën qëllimisht, ja një gjë që të mërzit tua, aman o më mirë të ikin pension të dalë nga puna se sa të merë me këtë punë. Ju profesor e mbaj mend punën tuaj të parë? Po sigurisht, unë e mbaj mend, puna e parë është kam qenë mësues në një gjimnaz, sa po kështë mbaruar universitetin në 75-ën, nuk e di, ju asbesojt të keni qenë. Se ka që një knajsi e madhe, qofte dhe kur kema rogën të ndë të parë. Kiko, e para njerë që i ka nga Vlora, shkova në Tepelen, kini parasysh pa gjë vetë me i valigje me një, me ca roba të mbledhur andej këte i shkova atje. Po, puna e soldi që atje pasaj patat u përshtata mirë, e kam pasu me pasion që është në mësim dhe njësë. Kuj që e pasaj kam shkuar, erda në Vlora, në shkollën trektare, kam qenë aty, kam shkuar në organet e tjera, kam qenë drejtori teatri dhe estradës profesioniste të Vlorës, kam qenë drejtor gjimnazi, deri sa erda në Tiranë, në Tiranë pasaj erda këmë, 25 vjetë jam marrë me qështjet sociale, këtu të
shërbimi social shtetëror, që është pjesë inkorporuese e Ministrisë Punës dhe Çështjeve Sociale. E kam dashuruar shumë profesionin, tani po e mendoja në punë. Nuk e di, pra po të më thonë, zgjidh dhe njërë profesionin, këtë që kam zgjedhur. Më ka ecur, kam punuar, rendi veten mirë, kam shkruar 22 libra për këtë fushë. Pra do të thotë, jam investuar përveç këtyre emisioneve televizive, leksioneve në universitete këtu të Tiranës. Numri pafund. Kam punuar, me i fjalë, dhe jam ndjer i plotësuar. Para shumë nuk kam bërë dot, se do të thonë ata me kaq kusa pas ke bërë do të shkoj milioner. Se kam ata. Ke hanë spaku profesor? Jo, jo me spaku, spaku s'kam punën, po kam me ata të lagjës që po më shikojnë tani, janë ata lagjë. Lagjë spaku. Po shikoj çfarë thonë ata. Sa ti të lagjë makina juaj tani të lagjë thonë profesor thonë po çdoj bësh lek do buri dhe u shqepen lek. Po merr lek, se din që marrim lek nga televizionet, kështu që na hapnojnë gjë dhe neve. Ne maksimumi ja kemi ujë, kafe, këto shërbime pas. Por falim shumë kënaqësi. Është vërtet. Edhe japim informacion për publikun, edhe ndajmë atë. Ja të çojnë te lagja. Ndajmë. Me llogari. Aida, marrëdhënia jote me punën e parë. Un kam filluar punën që studente, në fakt, edhe përktheja me një gazetë që e panjohura quhej në atë kohë, edhe e botonte Jani Duri. Dhe aty kam marrë, si thua, kam punuar nëpër këto panajiret që bëheshin, edhe si thua, kushtet ekonomike që ne ishim në atë kohë, vitet 90-98, ka qënë shumë. Ndërsa puna e parë, pas marimit të fakultetit, ka qënë tek Alba Televizion, ka qënë televizion i parë privat në Shqipëri në 99-ën, dhe punoja për këthyese dhe meresha dhe me programacionin. Kam punuar rreth 2 vjetë aty, ka qënë punë që më jepte shumë, kishte shumë kreativitetë, sepse duke qënë se gjdo gjë ishte e re, as kush nuk ishte bërë ditë shka tjetë më bërë parat, pak të në atë televizion, aty, si tu ashtë për pjesën e filmit e këto, unë kisha dorën që në atë kohë dhe vidhnin pak, du më thënë, ato filmat e Skyt, kam futur Beautifulin për hertë parë, dhe mërësha me përkëthimin e filmave, si tu ashtë ngrita dhe një lojë redaksie të vogël edhe me për kthyes të tjerë edhe me se ne kemi pasur atë titrimin e filmave në atë kohë bëj kështu në mënyrë manuale. Kështu që ka qenë një përvojë shumë e bukur nga ana profesionale, por si çdo gjë në Shqipëri, domethënë problemin e kanë me anën e administrimit, domethënë pjesa e pronarëve, pjesa e administratës, aty ishte pak problematike dhe më pas përfundova në një punë tjetër që për cilën kam punuar 12 vjetë në dikur që e AMC, dhe është një punë që në fakt nuk jam djerë asë njëherë mirë. Pse të ka qenë arsyeja? Sepse nuk kisha në profesionin tim. Nuk kisha... 12 vjetë? 12 vjetë. Dhe më pas, në basi bëra dhe masterin edhe u ktheva në Shqipëri, fillova punë tek. Çfarë mban një person përveç pagës, nëse ka qenë e konsiderueshme në një punë që nuk e do, që të jep bezdi atë që po. Para punës, më thënë, unë kam punuar paralelisht, pra unë përkthimin nuk e lash asnjëherë. Unë përktheja, vazhdoja përktheja filma nëpër televizionet të ndryshme, përveç Kanit, tani që mendoj se Kanit nuk kam pas përkthyer, po për televizionet e asaj kohe të vaja gjithë këto. Jo, se 12 vjetë janë një numër konsiderueshëm. Ti varesh nga rrethanat ku jeton. Më thënë, rrethanat familjare, gjërat që ti ke, më thënë, janë ndonjëherë gjërat që të detyrojnë të rrish tek ajo pjesë. Kisha kolegë shumë të mirë, kjo ma bënte punën shumë të thjeshtë, sepse kisha njerëz që më kuptonin, kisha njerëz me cilët bisedoja, ma tje kam, më thënë, një grup njerëzish që akoma i dua shumë, pavarësisht se i takoj shumë rrallë, dhe kjo ma bënte punën shumë të thjeshtë, dhe thash për këthimin, më thënë, unë vazhdoja me librat, me gjërat, pra si thuash, pasionin tim që më mbante në ruaja mëndje në kokës, kur i thonë në Shqip, e zhvilloja. Nuk e lash asë njëherë pas dore. Kështu që, si thuash, kam balancuar gjithmonë, do më thënë, atë pjesë që mu duhej të më jepte anën financiare edhe jetesën bashkë me pasionin. Të dyja bashkë. Po flasim pak kështu për punën, por ka momenti për të kaluar një hapësirë të shkurtër publicitare, ndaljen pas pak për marrëdhënien e shqiptarëve me punën. Do kalojmë pak më gjëra, le të themi, përveç eksperiencës personale.
Ka publicitet, rikthehemi për pak në studio. Po flasim për punën, dhe doja ta nisja me ty profesor në këtë pjesë të dytë të bisedës. Si e shikon marrëdhënia e shqiptarëve me punën? Sa e duan punën? Punojnë për pasion, kanë një kulturë pune, punojnë për nevojë patjetër se pa punë nuk ja dilet në jetë, punojnë për pranën ekonomike. Çfarë raporti kanë me punën? Shiko, është e çuditshme kjo lloj dikotomia, kjo ndarja e qëndrimit që mbajnë shqiptarët me punën për të qenë të vërtetë në diagnostikimin e asaj që bëjmë. Absolutisht, edhe në Shqipëri këtu dhe ne ka punëtor, ka njerëz që punojnë me vetmohim, ka njerëz që kanë synime, ka njerëz që punën e kanë kthyer në kushtetut profesionale dhe personale dhe synojnë, kanë arritje, kanë objektiva dhe punojnë deri në nivelet e atyre që mund të jenë droguar nga puna, se ka dhe të tillë që duhet ta dini. Njerëz që droguar nga puna. Ka po. Edhe unë bëj çik pjesë aty, domethënë nuk përveç pjesës së pushimit, të gjumit, nuk rri dot. Pa lexuar, pa punuar, pa shkruar të punë, se punë nuk është vesh punosh në është punë fizike. Çdo lloj pune, çdo lloj pune. Ai profesionist pra, ka ndërkaq këtu tek ne ka një lloj përtacie mendore, nga njerë ka një lloj përtacie fizike, nga njerë ka ca njerë si kanë ndjenja të ankimimit, përpiqen ta kërkojnë arsyen e dështimit të tyre profesional ose dështimit financiar, tek të tjerët, pra fajnë ma ka i, ma ka kyses, më mori atjesën. Këto mënyra për të justifikuar veten, përtacin, dembelizmin, vanitetin, nuk janë rrugë e dur. Pra do t'i thoja të rinjve, shqiptarë, se fjala është sidomos për të rinjë, që ata duhet gjenë rrugën e dur dhe çelësi i vetëm është vullneti. Në qoftë se ke vullneti bashkohet me dëshirën për punë, ti do ta gjesh rrugën. Sot nuk të doaj drejtori, sot ky pronari të sulmoi, të pengoi etj. Po ti do ta gjesh rrugën, sepse në qoftë se ti i bën vetes një lloj, i bën një gjilpër, një ampul të dembelizmit, e tham pak përpara, është një psikolog gjerman Otto Werner, ai ka zbuluar sindromën Werner. Sindroma Werner është sindroma që kap të rinjt, 40 vjeçarët, 30 vjeçarët, janë këta përtacët e klubeve. Që nga ka për ne në Shqipëri? Ka, po si s'ka, sa të duash ka. Ndërkaq, po të vinire, ata që kemi jashtë shtetit, shqiptarët dhe shqiptarët që i kemi në ndëj, së pari kanë ditur të përshtaten me tregun e punës, kanë ditur të nacionalizohen bukur në pjesën më të madhe, se natyrisht... Sepse atje ka tjetër lloj kulture dhe shqiptari e ka plasticitetin biologjik, ti përshtatet rrethanave. Është i adoptueshëm shqiptari. Vetëm kur rrethanat janë të disfavorshme ose kur ato janë toksike, për ato faktor që tham pak përpara, se natyrisht edhe niveli pagës ka vendin e vet në këtë çështje, apo jo. Hajde puno tani me 300.000 lekë, me 400.000 lekë gjithë ditën, bëj beton që të marrësh pagën minimale. Po tani dreqi e mori, nuk është normale. Kështu që i tërë sistemi ju duhet rregulluar në mënyrë që marrëdhëniet e njerëzit me punën të bëhen marrëdhënie utilitare, të dobishme, sepse në fund fundit ky është njeriu, njeriu është pragmatist. Sot po bëja bisedë me bashkëshorten tim për një arsye të caktuar. E i thash, ky është njeriu, është egoist, unë dhe mua, mos të gënjejmë. Heqim dorë nga ajo, njeriu humanist, njeriu solidar, njeriu që bën, sakrifikon. Lënë më këto, janë prallat e komunizmit, kanë rënë këto, nuk i pyet njeriu këto budalloqe. A para njeriu mendon për veten e tij. Dhe duke patur njerëz që mendojnë për veten e tyre dhe që kanë sukses, ky është dhe suksesi i shoqërisë. Nëse unë i suksesshëm, volejbolisti është suksesshëm, përkthyesi është në gazetari të suksesshëm, ata që prodhojnë janë suksesshëm, është dhe shoqëria, shëndeti i shoqërisë është më i fortë. Po, nëse nuk cënojmë suksesin e tjetrit gjithmonë. Shiko. Se këtu qëndron problemi. Shikoni. Nëse jam unë mirë, duke u çapitur me ato hapat e mia avash-avash, apo duke rënë ndesh Alketës apo Aidit, pavarësisht se nuk jemi në një profesion. Do ta shpjegoj unë këtë gjë. Shikoni. Kjo jetë nuk është e qetë. Ky kapitalizëm, ky kapitalizmi i sotshëm shqiptar është turbo kapitalizëm. Është kapitalizëm i shpejtësive të mëdha në garë me njëri tjetrin. Në garë nuk ka paqe. Keni parë ju të kur vjesh në garë të thuash, kaloti se po të lëti të karë. Jo më jo, aty mbrapa ti se do kaloj unë. Pra, në këtë pikpamje është konkurenca, është rivaliteti, ambicia. Ambicia është e mirë. Unë ambicia, zilia është e keqe. Pra unë kam qejf njeriu ambicioz. Domethënë që do të arrish, sepse në qoftë se ti hash ke ambicie me veten tënde, kjo është një generator i fuqishëm për të arritur suksesin. A, në qoftë se ti je ziliqar që pse ajo kavaj dhe në Francë, volejbolista, pse unë beta këtu. A, kjo është e keqe. Kjo është zili. Kjo është e keqe. Meqense unë ndalem edhe pak tek Alketa. Alketa, për shkak të shumë ndeshjeve që ke bërë, po ngelemi prapë tek ajo kohë, kam përshtypjen që ke njohur shumë vajza të shteteve të tjera.
Kam njohur çfarë? Vajzat e shteteve të tjera, të ekipeve të tjera. Kush të duket si më ziliqare ose më luftarake në gjatë kohës që ke bërë ndeshje? Tani kur je në një fushë, jetuar edhe në Francë, pra nëse mund ta bësh ndonjë lloj ndryshimi kulturash midis nesh edhe të tjerëve. Unë kohën time, se ka dhe vite për para, që kam luajtur, ne shqiptarët kemi qenë shumë luftarake, dhe falë këti, kësaj lufte që ne bënim, dëshirës, objektivit, ambicjes, që thamë të gjitha në mënyrën pozitive, sepse ne donim të nxirrim, dhe është luft ekipi, luan gjithë ekipi aty, kundër një ekipit huaj, dhe ne dalloheshim për këtë gjë. Pastaj kur kam shkuar jashtë që kam luajtur, kam ndjerë ruset që nuk ishin shumë luftarake, ruset lojtare shumë të mira, por një çik mendim ndaja ndoshta, nuk e di se si ta quaj, ishte un kam vendin tim këtu, un jam më e mira. Këtë e kam ndjerë vazhdimisht në fakt. Por në qoftë mund ta fus veten në këtë luftarake, do ta fusja pa diskutim, sepse mbaj mend u bë një herë një sondazh në Francë, cila është lojtarja dhe lojtari i volejbollit më luftarak dhe më simpatik me publikun, dhe unë dola e dyta. Kështu që ma merë mëndja e shpreja gjithmonë në fusha të dëshirën për të fituar, duke qënë gjithmonë simpatike, do me thënë jo agresive. Kjo, këtu e ndje ju në atë pas një dojë qasit tjetër dhe me, dhe themi, me kolegët të tuaj, po i quaj, kështu volejbolliste dhe tjera, dhe ka dominuar, është, e ke pasqyruar këtë? Po, gjithmonë. Unë do njerë isha, dërme thoi, zash merja kartona nga arbitrat, sepse doja se zbën që të pika të bëheshe, e kundërshtoja të padrejtën, kam qënë shumë në të termin dhe luftarak, do me për kjo më ka karakterizuar gjithmonë. Por, për shumë, francezet nuk i ndjeja shumë luftarake, dhe shpeshe ndjeja këtë gjelozin që erdi kjo e huaj edhe në zuri vëndin. Dhe unë edhe më shumë motivohesha që ta fitoja atë vënd se zbën. Kështu që nuk e di, besoj shqiptarët janë vëndin e parë. Shumë luftarak, dhe më të përpjen puna për... Unë kam një familjar timin që është pedagog në universitet në Paris, edhe a i ka vazhdimisht student shqiptarë. Dhe më thotë studentët më të mirë janë shqiptarët. Pra kjo gjithmonë është kjo motivimi, dëshira për të arritur qëllimit. Ne kemi shqiptarë shumë të mirë në gjitha fushat. Po, ku do në përbot, le themi, më themi, në kanë ndëruar, në kanë përfaqësuar shumë mirë në çfarë do lloj profesioni dhe drejtimi që ato kanë marrë. Po, në qoftë se ndalni për të rinë këtu në Shqipëri, se shpeshherë e prekem pak pisa dembelizmit, i shohim sikur janë ju me ash pasion, qoftë se kthemi shumë pas vite në kohë, duke krahasuar ne brezën e prindërve tanë, sa shumë e kanë dashur punën, kanë pas një tjetër lloj raporti me punën, ose kanë parë një sy tjetër. Ndërkohë sot duan, le themi, një post të hershëm në kohë, një post të mirë, të rëndësishëm, le themi, dhe duan një pak shumë mirë të paguar. Është e vërtet kjo, por kjo vjen edhe për shkak të rritjes së kërkesave dhe jetës. Kështu që duke parazuar jetën që kemi bërë ne si student, po flasë, më thëmë, vitet 95-2000, dhe në vitet 2024, nivelli jetesës është krejt ndryshe. Pra, është normale që ai i ri, kur është dhe i aftë, të vi me kërkesat e veta. Nuk ka asgjë të jashtëzakonshme. Problemi është që pjesa më e madhe e të rinjve këtu e kërkojnë këtë gjë të thjeshtë edhe pa u stërmunduar, pa u munduar që të japi nga vetja e vetë, pa u munduar që të fitoj përvojën së pari, sepse ti ku del nga bankat e shkollës nuk ke atë përvojë që kam unë të themi në këtë moshë. Dhe ne nuk kishim pretendime në atë kohë për të marrë një rrogë më të mirë, apo për të... Ne donim thjesht që të futeshim në punë edhe të kishim, të fitonim përvojën avash-avash dhe të ndiqnim hapat e përvojës, të bënim atë kohën e gavetës, themi. Ndërkohë që tashmë është çdo gjë shpejt, urgjentisht,
me pagën më të mirë, me statusin më të mirë, me një ambicie të shfrenuar për të arritur gjëra që ti nuk mund t'i arrish në atë lloj momenti. E dhe ndjerë përveo... këtë në profesionin tënd, se ti jesh përkthyer se ka nevojë patjetër për njohuri. Nuk është një punë që edhe mund të bëhet. Profesioni i përkthimit letrar është tjetër gjë, sepse unë nuk jam marrë me përkthimet e tjera, po flas për përkthimin letrar. Dhe përkthimi letrar vjen gjithkohës me përvojën. Pra ti përsosesh me kalimin e kohës, sepse thellon njohurit në gjuhën tënde, thellon njohurit në gjuhën huaja, leximet të bëjnë detyrimisht që leximet të shpihen në kultivimin e vetes sate. Dhe as që krahasohet Aida, themi përkthyse sa po kishte dalë nga bankat e shkollës me këtë profesion që kam sot. Dhe apo leximet që kisha bërë në atë kohë me leximet që kam bërë ndërkohë me kalimin e viteve. Dhe kjo është, si thua, natyrë tjetër, por ka është edhe përkthimi letrar pasaj është dhe patjetër që duhet të kesh talent. Duhet të jetë një person që e ka me dëshirë, me pasion. Por ndryshe të që të bësh një përkthim letrar thjesht sepse ty të jepet një rrok, nuk e për ta bërë kurrë mirë. Sepse është njësoj si të shkruarit. Ka kërkesa, nuk ka shumë kërkesa. Nuk ka shumë kërkesa, domethënë për përkthimin letrar, madje më ka bërë habi një herë që një ish kolegja ime e shkollës, e fakultetit, është pedagoge dhe më sjell një grup nxënësish që ishin të përkthimit në masterin e përkthimit. Dhe i pyes, "Çfarë keni përkthyer ju për kënaqësinë tuaj, për dëshirën tuaj?" Më thanë, nuk nga ka thënë gjë njëri. Por përkthimi letrar nuk mund të të thotë gjë njëri, sepse vjen nga brënda. Më thanë, unë nuk e imaginoj do të që të them, më thuj ti që atë përkthej unë. Jo, unë të vi dhe të sugjeroj, çfarë do doja unë të përktheja. Unë e kam nisur duke përkthyer vetë ato tregimet e Pirandelos, të Buzatit, që nuk jam botuar kurë. Nuk kam botuar as gjekundje, i kam akoma në sirtar, por është shenjë e asaj dashurie që unë kisha për të përkthyer dhe për ta bërë këtë gjë. Nuk është se unë e dija që do bëhesha nesër përkthyese. Nuk e dija. Unë thjesht e kam kultivuar sepse zbulova që e doja këtë gjë, që më pëlqente kjo gjë, dhe ishte letërsia në mes. Ndoshta fakti që unë ndoshta nuk mund të shkruaj aq mirë sa disa shkrimtarë që më pëlqejnë shumë dhe kështu që e rrisova domethënë këtë anë artistike, letrare, domethënë të natyrës sime duke e përkthyer. Profesor, a jetojmë për të punuar apo punojmë për të jetuar? Sigurisht se që në mendjen time se këtë do thoja. Doni marrëdhëniet e njerëzit me punën janë marrëdhënie personalizuara. Po thënë tashmë nuk kemi më kështu këto marrëdhënie në turm kolektive, në brigade, në ku diun çaj shu kooperative, në industri etj. Etj. Pra njeriu zgjedh unë sipas preferencave që ka, sipas arsimimit që ka, veçorive profesionale, temperamentit që ka, sepse ka ca punë që kërkojnë veçori të veçanta në formimin e njeriu. Sigurisht qëllimi i punës, domethënë ekuacioni është jetojmë për të punuar, apo punojmë për të jetuar? Ne punojmë për të jetuar. Ne punojmë se duam që të jetojmë. Dhe nuk jetojmë thjesht për të punuar. Jo, nuk jetojmë për të punuar, po punojmë për të jetuar. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Natyrisht, kur punojmë, gjithmonë mundja të shkon tek paraja. Dhe dojë mos, nuk ka në një mënyrë tjetër. Paraja, pasuria, kariera, suksesi, janë komponent rëndësishëm të njeriut postmodern. I lëm edhe njerë, se i kam të merë gënjeshtrat dhe hipokrizit, i kam të merë paradigmat e vjetra dhe të shëmtuara që nga kanë betur akoma në përkëm që themi, jo, shë paraja, jo, shë për... Ama jo, të gjitha kanë rëndësi, dhe paraja ka vlerën e vetë, ka rëndësi në vetë. Qështja është që, bje fjalla, për të dalë dhe ka i studimi, me që ke bërë ca para, dhe që e ke të garantuar jetën, e ke gabim që thua do heqë dorë, sepse të heqish dorë nga puna, do të thotë heqish dorë nga pjesa jetës, sepse në fund të fundit, puna është nga komponente rëndësishëm të lumëturisë, po lumëturia është e lidhë dhe me paranë. Erë pasere ju bëni emisione dhe diskutohet kur je i lumëtur me para, pa para. Që unë them gjithmonë që është gënjeshtër të thua që jam i lumëtur pa para. Nuk mund të jesh i lumëtur pa para. Po nga ana tjetër të garantoj që po të kesh para nuk do të thotë që do mbështoshmërisht je i lumëtur. Po cili është përkufizimi juaj i lumëturisë, profesor? Shiko, për mua lumëturia, edhe një, me që më pyet prapë për këtë gjë më vut kështu në një pozitë shumë të vështirë. Shiko, ka përkufizime për të gjitha gjërat përveç për lumturinë.
Nuk ja gjem dot. Jo, ka një, ka, do ta them unë për çka ka. Po një përkufizim precis siç ka ta zëm për punën, për seksualitetin, për familjen, për mos ti përmend të gjitha kanë përkufizimet e tyre. Kanë definicione të. Për lumturinë nuk ka, ka përpjekje të jashtëzakonshme. Në shtëpinë time kam 10 libra për lumturinë. 10 libra. I kam skeduar, i kam nxjerr skeda e tjera ditë, është ndjenjë e brendshme. Më në fund kjo është lumturia. Është një ndjenjë që më shumë buron nga brenda tek njeriu. Sepse në qoftë se ti thua që kjo varet nga rrethanat e jashme, ti s'ke për të qenë i lumtur. Sepse rrethanat e jashme ku jun, kjo është kazili, ky tjetri kështu, e prori të mërzit. Ta përqyrsojnë disi le themi. E prori të mërzit jetën, është toksik ai, që jo e prori juaj. Po, fëmija. Që ta në tjo se besoj që edhe e tregojmë. Lumturia është një ndjenjë komplekse që ka të bëjë padyshim me gjendje shëndetësore, me nivelin e mirëqenies, me parat, me relacionet sociale. Për shembull, një nga gjërat sot që po ndodh që ka rënë niveli lumturisë është shtimi i vetmisë. Janë shtuar njerëzit e vetmuar. Një nga gjërat që sot po cënon rënd lumturinë është shfaqja e problemeve që kanë të bëjnë me ankthin, me pasigurinë, sepse me frikrat. E keni parë ditë për ditë. Dje isha në një konferencë të shëndetit mendor, ditë për ditë po flitet për këto probleme, dhe janë probleme serioze, janë probleme që kanë të bëjnë me administrimin e vetes, e s'mund t'jesh i lumtur në qofë se s'di të administrosh vetet, nuk mund t'jesh i lumtur në qofë se të mbytin ankthet, pasigurit, nuk mund të në qofë se të mbyt zilia, rrigjit ditën të thua, si i bëri, nga i bëri, a i këto para, si i bëri. Po për mes punës, a është një mënyrë që le themi mund të shpëtojmë nga gjithë to halka, apo shkaqe që na rëndojnë disi gjëndjen tonë psikologjike, apo na bëjnë më të vështirë jetën? A japë me një sentencë, thonë që Volteri kishte menduar ditë për ditë të vriste vetën. Jean-François Arouet Voltaire, francez i famshëm, filozofi francez. Dhe nga që e dinte këtë defekt të vetes tij, punonte pa pushim për ta larguar vëmendjen nga vetvrasja. Kështu që e përdora këtë metaforikë. Absolutisht është shpëtim për gjithçka. Është shpëtim për gjithçka puna. Puna është antidoti më i mirë, është terapia më e mirë. Puna 1 dhe ekoterapia 2, meqenëse jemi këtu, do të se kemi sportistën mjeshtre që e di shumë mirë, në qoftë se do të shpëtosh nga këto të këqija të modernitetit, ankthi, pasigurinë e tjerë, puna e para dhe e dyta ekoterapia, marrëdhënia me natyrën. Ne kemi filluar të mbyllemi në shtëpi në muret e betonta. Dhe atje filozofojmë vetëm me televizorin, edhe me këtë që kam unë në xhep, celularin që e kemi të gjithë në xhep, dhe kemi ndërprer komunikimi me natyrën. Nuk ka gjë më të mirë se sa natyra. Nuk ka gjë më të mirë se. Kështu që të gjitha këto pastaj të rregullojnë të ekuilibrat dinamike të brendshme, në mënyrë që në vend që të biesh në depresion, në dëshpërim dhe largo Zot, pastaj ti japësh fund jetës e të bësh nekrofil, sepse ju keni parë, ne kemi shumë raste të vetvrasjeve në shoqërinë tonë. Në Francën e zonjës janë me mira vetë që vrasin veten. Në Korenë e Jugut 40.000 veta në vit vrasin veten për shkak punës, mbi ngarkesën e punës. Për fat të mirë në Shqipëri deri tashi nuk kam dëgjuar ndonjë të vrasë vetë se kanë mbi ngarkuar në punë. Do të thotë se ne po rrapunën e kemi. Pas kemi shpëtuar në duket. Ne kemi arritur atë intensitet. E pas kemi shpëtuar. Shpëtuar kjo është, për shembull, bie fjala se kemi të rinj, kemi adoleshentët. Unë mendoj që duhet të rregojmë më shumë kujdes me ta për të socializuar, riimbyllur, fillon të dëshpërohet, qan pa shkak, ka ngacmime, e bullizojnë, e bëjnë. Të gjitha këto janë që i prishin lumturinë, edhe le të kesh ti para sa të duash. Francezët thonë që ngjelen me francezët vetëm nga francezët thonë që këto fenomene si gjithmonë më shumë mirëqenia në shoqëri do rritet. Pra ne do hamë më shumë, por po boshatisemi më shumë shpirtërisht. E ky është i problem që nuk mbushet me as me para, as me sende materiale. E mbyllim këtë pjesë me këtë fjali të profesorit dhe kalojmë në vetëm pak publicitet, rikthehemi pas pak për pjesën tonë të fundit. Përfshirë tashmë biseda, jo vetëm për punën, por edhe për fushat e tjera të ftuarve tanë, por e lam tek Alketa, donë të shtonë të diçka në vijim të asaj që profesor e përdojtë. Dhe shatë të ndërrujë në lidhje me lumturin edhe me temën që kemi sot për të dalë në pension më herët. Kam një shoqen time në Francë, që është shumë, ka qënë shumë suksesive në punë, notere, me kabinetin e vetë, me shumë punonjës, punë pa fundë, edhe vendosi që në moshën 50 vjeç, ta linë të punën, të përfiton të nga jeta, të ishte e lumëtur, dhe e mbylli kabinetin, mori shpinë e saj në bregun e detit, ku kishe një shpit bukur, dhe si për që dira në depresion. Tha, unë nuk e di, tha, këtë duhet ishte momenti që unë duhet isha shumë e lumëtur, dhe në fakt, unë jam në depresion, nuk po punoj dot, tha, jo ishte
shumë punëtore nga mëngjesi para orës 8 darkës, nuk theheshe në shtëpi. Dhe tani ka filluar të mendoj prapë të filloj një aktivitet. Ndoshta jo në atë sasi siç e bënte më parë, se kishte vërtet shumë ngarkesë dhe ndonjë problem shëndetësor të sajin, por do filloj sërish punën sepse thot nuk më kalohet, kam nevojë të ndjehem mirë, puna më bën të ndjehem mirë. Dhe jo vetëm financat, do me thënë, në atë që të një përmase dhe vetë besimi puna, do me thënë të përmbush puna, sidomos kur ke janë gjëra që ti i bën me pasion, sepse thash, kur e balancon atë punën edhe i jep kohën e duhur, por ndërkohë pastaj ke kohë dhe për veten tënde. Problemi është që kur puna është kaq e madhe sa ti nuk e më kohë për veten tënde, nuk të ngelet më kohë as ne e kemi kulturën e kafes, por unë realisht nuk mbaj mend kur jam ulur për herë të fundit me një shoqen time për të pirë kafe thjesht për qejf dhe jo për punë. Sepse, domethënë, duke bërë punën në redaksi dhe punën e përkthimin që e bëj në shtëpi në darkë, do thot, praktikisht mua nuk më ngelet më kohë në dispozicion. Dhe realisht unë nuk mbaj mend kur të kam punuar një herë vetëm një punë. Dhe gjithë jetën, dhe unë jam në grupin që në qofë se do doja të bëja... Jeton për të punuar? Unë jetoj për të punuar praktikisht, për do doja shumë që të jetoja, në vëzën të punoja për të jetuar, sepse është një rrjedh kaq e vazhdueshme sa e kap veten, vetëm duke punuar gjatë gjithë ditës, edhe kthehem në shtëpi, ulem për kthej, po ashtu, kam vetëm kohë sa për të gatuar diçka për të nesërmen dhe kaq. Po kam përshtypjen edhe kjo të shqetëson, se po mos të bëje këtë gjë, pra, të lije këto orare të bosh që thua, ashtu të diel. Do ishte ti Aida pastaj me veten, mendoj. Jo, ashtu të diel, për shkakun që unë e kam ditën time dhe kuptoa që punoj. Po, e si të thuash, e llogarisë do përkthej për shumë kaq faqe se i vën një lloj kuote edhe vete, si të thuash, një lloj orari sepse është disiplinë. Jo, është disiplinë, nuk është normë, është disiplinë, është një lloj disipline që ti duhet ta vendosësh me veten tënde, sepse ndryshe nuk e arrin dot. Është e pamundur, domethënë që të arrish të bësh gjithë kënaqësitë e jetës, të dalësh të shëtisësh etj. Dhe pastaj të ulesh edhe, domethënë të kesh dhe kohën për të punuar. Kështu që duhet patjetër kjo lloj discipline. Dhe e ndjej veten shumë mirë. Pra, nëse unë do kisha mundësinë dhe luksin të dilja në pension nga puna dhe të merresha vetëm me përkthimin, që është në fund të fundit një lloj pune, por është një punë që unë e bëj me kënaqësi, e bëj me pasion. Do kisha dalë, domethënë. Do kisha dalë që sot. Që sot. Këto shkëputjet e menjëhershme janë shumë problematike. Dua një lloj përgatitje. Psikologët, absolutisht, psikologët dhe sociologët e trajtojnë gjithësisht këtë çështje. Shkëputje nga puna, dalja në pension, 1, plakja 2 dhe vdekja 3 janë 3 procese që kanë një lloj kombinatorike midis tyre dhe kështu që njeriu duhet ditë i kombinoj. Është një filozof Skinner i thot, plakja dhe dalja në pension është një rrugë në një drejtim tjetër. Rëndësi ka që atë rrugë ta bësh në mënyrë sa më të lehtë dhe sa më të dobishme. Shkëputja me njerëzve nga puna ka krijuar trauma, ka shumë njerëz që bien në depresion. Imagjino të punosh me një ritëm frenetik i jashtëzakonshëm dhe krejt papandehur e ul levën brëmb në zero. Kjo është e papranueshme. Që që duhet kënë kujdes, njerëzit që edhe ata suedezët që kanë para në bankë edhe që po e lënë 50 vjeçë atë, që kujtojnë se do e zgjidhin. Jo, ja do ta shikoni. Shiko, ata nuk e zgjidhin dhe rrinë në shtëpi, profesor, se ata organizojnë udhime, gjëra të tjera, domethënë e mbushin jetën. Sa do, sa do. Unë po vdes të kem një ditë që të lexoj për çefin tim, për kënaqësinë time. Pra, ky është problemi, ajo është të lë, ajo nuk të lë. Pra, nuk është punë. Pra, unë çështja është që ty vdes ritmi sepse ti nuk ke me çfarë mbush jetën. Por në momentin që ti e mbush jetën dhe me çfarë mbush, me organizon udhëtime, organizon pamangësira e përditshme, apo po them që unë po them që duhet vetëm përkthesh që ti je në punë, jo mund të bësh çdo lloj pune. Po pikërisht. Për shembull, po jo, po flasim për punën që ti je i detyruar ta bësh në një formë se do të jetosh. Do punosh deri në një nivel të caktuar, pastaj do të jetosh. Edhe nëse puna i te kalon prit atë afatin kohor, po themi ditor që ne kemi dhe na pengon për të pasur një jetë edhe me ato kënaqësitë vogla, jo vetëm të punën. Jo, kur e mbaron atë punën me shtetin ose punët e tjera dhe nuk jeni në gjendje të bësh punë, ka një punë që është e rëndësishme, ajo që unë e quaj profesioni i gjyshit. Nuk është pak të bësh projekt, po, ka njerëz plot dhe sot gjyshërimi nuk është më si gjyshi ime që na jep atë tasin me qumësht edhe me
me bukë të thërmuar për sot, dyshi do komunikosh me këta të rinjtë e sotshëm. Është profesion në vete? Është profesion. Dhe unë do t'i këshilloja, ata që janë pension dhe nuk kanë punë të përkthejnë të sport jo e jo, apo të shkruajnë libra, apo nuk kanë mundësi të kenë punrat të tjera të shërbejnë, le të bëjnë këtë profesionin e gjyshit se i kompenson mirë, edhe i mban të gjallë dhe i mban dinamik, se i detyron edhe të kërkojnë, edhe të studiojnë, po qoftë në mënyrë empirike të ndihmojnë. Unë mendoj që, domethënë, ka një lloj mënyre, mënyra se sidomos një lloj temi trishtimi se si e përballojmë ne shqiptarët, para gjykimi më saktë. Momentin që dikush del në pension, qoftë burr apo qoftë grua, duket sikur papritmas ti e plakur nga sot më nesër. Dhe këtë lloj opinioni e ka edhe në të tjerët, po ti e ke edhe ti për veten, sepse ti mendon. Ti mendon që unë tashmë kam dalë në pension. Kur del në pension dhe thonë, dhe ndërkohë ka marrë fund jeta. Por është e pavërtet. Unë thash, sepse ti ke energji të vazhdosh, prindrit e mi kanë prej kohësh dhe kanë bërë udhëtimet e jetës së tyre tashmë që kanë qenë në pension. Unë thash pak përpara, çfarë ndryshimi ka? Edhe unë kam dalë në pension, zyrtarisht. E kam mbushur moshën, punova edhe 3-4 vjet në pensionin, ndërkaq po punoj më shumë se sa kam qenë në punë të qeverisë. Po punon për qejf tani. Po punoj për qejf, po bëj punë, se nuk ka rëndësi, se rëndësi ka që punon. Shikoni, në qofë se ti e heq fishën vetë, thua që unë tani praf në datën që shkon atje në kurudhën e tretë, në pension, merë një brezën, e thua kjo që jeta ime, e që prisën dhe e mbyllë. Kjo është ti po e kërkon vetë, ke zjedhë rrugën e gabuar. Po në qofë se ti e ridimensionon, kryon një koncept tjetër për raportin me punën, jo do mos dëshmërisht duhet veshpunosh atje ku e ke punuar, qofë në shpinë botuse, apo në ministria, apo në aktivitete sportive. Rëndësia që ti duhet ambash jetën me dinamizëm. Edhe njërë e thash, atë periodizimin që u thash për moshat është shumë i rëndësishëm. Ne kemi një koncept që na vjen nga familja tradicionale. Ne kemi pasur qejf të plakemi para kohë, sepse të moshuarit në shoqërinë shqiptare kanë pasur status të privilegjuar. Ju nuk e keni arritur, po gjyshët dhe prindrit ishin nga ta që kolleshin sa hynin të dere shpis dhe të gjithë ne të mobilizuar se erdi gjyshi, erdi ajo. Sot kanë ndryshuar gjërat, që ata duhet mendojnë të gjejnë vendin e tyre në këtë shoqëri. Letemi merë një rol drejtues në moshë të tretë. Kur nuk ke probleme shëndetësore, sepse e thash pak për para, unë e kuptoj një njeri që ka probleme shëndetësore, a i mundet të këtë drejten që të kërkoj të tila trajtime preferenciale, ose të shkëputet nga jeta sociale, sepse problemet, po në qofë se shëndetin e këtë mirë, dhe mundësit i ke, jo, nuk duhet alejo është vetën të plakët. Vdekja është nevoja e fundit e njeriut, dhe njeriu, vdekja është e ëmbël, vetëm kure ke konsumuar jetën plotësisht. Në gjitha rastet e tjera, qoftë kure mendon si vetvrasje, qoftë kure mendon si dështim, në të gjitha rastet është nekrofilike, është e papranushme. Që i të mësojmë njerëzit tanë tjenë optimist, që ta konsumojnë lëngun e jetës deri në fund me energji dhe sa më mirë. Mesazh shumë i bukur, profesor, edhe me kështu do e mbyllim programin për sot. Trajtuam një temë dhe themi që na mban gjallë, puna na mban gjallë të gjithëve dhe uroj që të kemi dhënë mesazhe dhe bisedë të këndshme duke ndarë eksperjenca personale. Ne si që të kishë në studia Aida, gjithashtu për ty profesor, po ashtu dhe Alketën, për gjithë to që diskutuam sot në studio. Bashkë shihemi nesër me të tjera tema, të tjera tema nga zonja Vjollca, ditë mbarë.